Ura të ishë vjetër që lidhë fshatin darës dhe fshatin fshatë dhe fshatin shkallë të njësis administrative zibër me qytetin e klosit është dëmtuar sërisht. Me gjithë ndërhyrët të bora në të, kjo urë vijon të jetë problematike për banorët e këture fshatrave. Por e që nuk dihet nga banorët se kush i dëmton dhe dë rasat dhe kësaj ure, mjetet e tonajit të rënd, apo cilësie dobet e dobet dërrasave që vendosen nga ndërmare e shërbimeve të bashkisë të klosit. Ja shkamërës banur të këtyre fshatrave thonë se ura po shkondrejt dirgadimit sërishtë si pasoj e dëmtimit të dërrasave ku duhet të qarkullojnë makinat. Zgjidhja e vetme si pas banorve është vendose një tabele që duhet të tregoj peshen maksimale që duhet të kalojnë bëj këtë urë dhe për të gjitha ta që kalojnë bëj tonash të meren masa nga autoritetet vendore. Ura i shpazarit të vjetër të klosit të ndërtuat tre vite më parë si pasoj e mbashkunimi me zbashkisë të klosit dhe Ministrisë të Mbrojtjes Por ajo vazhdimisht është kthyer në jo vetëm problem, por edhe me rrezik të madh për sigurinë e jetës e të të së banorëve për shkak të dë dëmtimit të shtresës së dorrasës mbi ta.